Përshëndetje, sot kena orë në kalon në NVBR dhe në NVBR. Si që bësheni, kë objekt e boti nga shembjes. Ky objekt u ndërtuar në vitin 1403, shikën pa shekullit 13. Edhe ky objekt është një objekt kryesore në këtë rajon, se si ky objekt i ka rrëjt minierat, ku ka pos plumb, zink, argjend, ori, gjitha gjëra minerale në këtu. Edhe ky objekt ka u vyt me shekullin 13, 14 dhe 15. Ky objekt mund të sheh shumë shpejt dhe se ndëk në në Republika e Kosovës në mbrojtjen e tij. Kalaja e Artanës është një nga monumentet më të rëndësishme historike dhe arkeologjike në Kosovë. Kalaja ishte një qendër e fuqishme ekonomike, tregtare dhe minerale. Rreziqet kryesore janë erozioni dhe faktorët natyrore dhe mungesa e mirëmbajtjes. E unë jam Rëngjuta, ky ishte përmbledhja e kalasë NVBR dhe në NVBR nga shkolla Sami Frashëri, klasa 10 D.